Miqtë e mi, siç e keni kuptuar dhe nga sigla që sapo u shfaq, kafshët janë miqtë tanë më të mirë dhe sigurisht ne sot do t'ju shoqërojmë në këtë hapësirë kohore me këshilla për kafshët. Unë do të prezantoj më njëherë një mikesh e cila na vjen për herë të parë këtu në shtëpinë tonë, është Brunilda. Faleminderit që keni ardhur këtu, po Brunilda nuk na ka ardhur vetëm. Na ka ardhur bashkë me Persin, një mace shumë e këndshme dhe shumë e qetë, çuditërisht se zakonisht nëpër studio televizive ndonjëherë kafshët nuk reagojnë mirë, ndërkohë që Persi që nga shumë e urtë dhe shumë kurioze. Pra besoj gjithë e kuptuan që do të flasim pak për macet, apo jo? Është një nga kafshët e shoqërimit, e shohim shpesh që shumë qytetar i kanë, disa i mbajnë në shtëpi, disa i lënë më të lira në për oborre ose në për ambientet ku jetojnë, por gjithsesi kanë nevojë për kujdes. Të gjithë ata që po na ndjekin kanë nevojë për këshilla, që të ndihmojmë që të mbajnë kafshë të shëndetshme dhe të trajtojnë ato sa më mirë, apo jo? Çfarë mund të themi për sa i përket macave? Konkretisht, Persi është një racë pak sa e përzier, le të themi, apo jo? Po. Në bazë të racave, ato kanë dhe tiparet e veta të veçanta, apo jo? Po, normalisht racat të ndryshme kanë pjesë të karakteret të ndryshme, por gjithsesi karakterin më shumë e marrin nga personi cilin i mban. Dhe më thonë, gjithmonë, karakteri kafshës është tregues i karakterit e ati personi cili e mban. Të pronarit. Shu që në qofë se një person është shumë i sjellshëm, shumë i edukuar, edhe kafshën e ti në qofë se i merret, shumë e edukuar, shumë e sjellshme, pak a shumë si në këtë rast. Përsa i përket të disa këshillave të përgjithshme që mund të themi për macet, çfarë duhet të kemi parasysh në ato gjëra që duhet zbatojmë? Gjithmonë kur duam të marrim një kafshë qoftë qen ose macë ose në këtë rast mace, do më thonë, nuk është se macja e ka shumë nevojshme një hapsirë shumë të madhe, si që kërkon qeni në rastin pra, konkret. Pra qeni do më tepër. Qeni do më shumë hapsirë, qeni do të merësh, do të nxjerrësh. Kurse macja është disi kafshë më e pavarur që do atë lirinë e saj, do atë privatësinë e saj dhe nuk është se do që ti ta shqetësosh gjatë gjithë kohës. Kështu që macet nuk e kanë shumë problem të dalin jashtë, më shumë është për qenin. Kështu që macja në një apartament është shumë komode, ndihet shumë mirë. Mund të mbahet mirë në një apartament, pra edhe me pak metra katror. Mund të mbahet, nuk është problem. Ndërsa për qenin pastaj ndryshojnë gjëra. Domethënë duhet një hapësirë më e madhe, duhet i kushtojmë më shumë vëmendje, duhet i kushtojmë më shumë kohë. Kështu që ndryshe nga macja. Macja është më e lehtë për ta mbajtur një person, por shumë që është gjithkohës në punë, nuk ka shumë kohë ti kushtohet. Kështu që e mira është ti marrim më tepër në moshë të vogël, pra në klysh të vegjël apo të rritur. Po, kuptohet që duke marrë në moshë të vogël e ke më të lehtë për ta mësuar. Kupton, nëse marrim një macë më të madhe, do duhet kohë që ne ta mësojmë siç duam ne etj etj. Varet si është mësuar aty ku ka qenë. Kështu që është më lehtë marrësh një macë më të vogël. Pastaj kur flasim për aspektin shëndetësor, pastaj ka një procedurë që do thotë në një moshë shumë të vogël fillon skema e vaksinimit, duke filluar që nga mosha 1 muaj gjysë 2. Çdo 3 javë kanë vaksinat rutinë, të cilat bëhen tek macja. Në muajt e parë. Po, në muajt e parë që 1 muaj gjysë 2 fillon vaksina e parë, mbas javësh e dyta, e treta dhe kështu me radhë. Gjatë kësaj kohe këto marrin dhe antiparazitarët e brendshëm dhe ato të jashtëmit, të cilët duhet i bëjmë rregullisht. Pastaj një çështje shumë e rëndësishme është edhe mënyra e të ushqyerit, domethënë ne duhet mendojmë si do ta ushqejmë. Kjo varet shumë nga koha në cilën ne kemi kohë të dispozicion ne. Për shembull, persona që janë gjithkohës në punë nuk kanë kohë të gatuajnë dhe është shumë komode ushqimet e gatshme të thata, të cilat kanë dalin treg, shumë krokante, po. Marka të ndryshme. Një tas me ujë, tas me kokra është dhe një problem i zgjidhur. Aq më tepër që ato i kanë të gjitha të balancuara, nuk është se kanë nevojë që ne t'i japim shtesa. Janë ushqime le të themi të studiuara për aq nevoja sa ka kafsha. Nga dietolog për kafshë, dietolog veterinar. Ka rëndësi shumë që në moshë të vogël se çfarë lloj ushqimi fillojmë, se pastaj nuk e di, më duket e vështirë që t'ia ndryshosh gjatë kohës. Është pak e vështirë, normalisht dhe një muajsh edhe qenë dhe macet u shenë me qumë, shkuptohet. Pasaj një muajsh dalin dhëmbët, shu që janë gati të hajnë dhe ushimet të tjera. Shë dhe thotë, ose kokra, ose ushim shpije. Por gjithmonë, mjekët veterinerë, dietologët veterinarë, këshillojnë ushimet e thata. Pasi me to, jashitja është më e mirë, nuk kanë probleme digestive, të vjela, diare, dhe më thonë, sepse ne gatuajme pak i ndyrë. Kështu që to janë shumë ndjeshëm ndaj i ndyrës,
dhe e reflektoj me diare, me të vjella. Mund të ketë dhe ndoshta dhe sëmundje më pas që mund të vinë nga ushqimi i përgatitur apo jo? Po, sëmundje nuk mund të them, po janë më shumë çrregullime digestive të aparatit tretës, pak a shumë si të njerëzit, persona për shumë që hajnë gjëra pikante, më shumë yndyrë, djamë, to kanë probleme. E njëjta gjë është për këto. Kështu që zgjidhja më mirë është me kokra. Në kokra. Sigurisht edhe kokrat janë në bazë të moshës, me sa kemi parë, sa i rritur është. Do më thënë, deri në 12 muajsh hajnë ushqim për kotele, pastaj adult. Ka dhe ushqim pastaj për moshat të vjetra, seniorën për gjithësi quhen. Zakonisht dhe në çfarë moshë shkon macja kompresht, duke qenë se flasim për macë. Macet kanë një mesatari e gjatësie pak më të lartë se qene, mund shkojnë 18, 19, madje edhe 20. Ka dhe raste shumë ekstreme, kur mbahen në mënyrë shumë mirë, kur ushqen mirë, kur vaksinohen, kur trajtohen, do të thonë, varet shumë mënyra jetesës si për njerëzit pak a shumë. Duhet jemi të kujdesshëm për peshën tek kafsha, duke qenë se prekëm ushqimin njërë fillimisht. Duhet jemi shumë të kujdesshëm, normalisht kafshët të cilët ushqen më shumë thata, ka një kondicion më normal, janë më në formë. Pasi ushqimet kuptohet, ushqimet e gatuara në shtëpi normalisht i shtojnë më shumë në peshë. Prandaj janë ushqimet e gatshme në mënyrë që këto domethënë ta kenë peshën më të kontrolluar. Kuptohet një kondicion që duhet kemi shumë kujdes është mbas operacionit, mbas sterilizimit si meshkujt dhe femrat, si të qenë dhe të macet, domethënë duke ndryshuar ajo balanca hormonale, ju hapet shumë oreksi, kështu që ne duhet kemi shumë kujdes, t'i japim njëjtën sasi ushqimi, madje tani kanë dalë ushqime krokante për mace të sterilizuar. Ose për maçok të sterilizuar, ose qenë për të sterilizuar. Sepse ato kanë më pak kalori në mënyrë që mos shëndoshen. Po, se faktikisht vjetre një shtimi. Vjetre, dhe persi pak a shumë është pak, mbi pesh. Normalisht nuk ka shumë, por është ajo ndryshimi hormonal të cilit. A që më të përë që persi nuk është se lëviz shumë. Ka të bëj shumë edhe sa aktiv është kafsha jonë që mbajnë. Macja ju e tha dhe veqë, është më... Duke ndetur në shpi, kuptohet nuk lëviz shumë dhe nuk ka ku të i hargjoj të gjitha ato energji. Me gjitha të varet edhe pak është edhe kjo pjesa individuale. Dhe më thonë, unë kemi dy individ të ndryshëm që jetojnë në njëtin ambient, por ama duke pasur karakteret të ndryshme, njëri mund tjetë më elegant, tjetëra më si në rastin. Si mund t'i ndimojmë në macet që t'i shkasojmë pak edhe t'i vëmë në lëvizje, që t'i ndimojmë dhe për këtë pjesë? T'i shkasojmë kalodra të ndryshme në rastin e macet, të cilat mund të ngjiten, kruajnë thojnët, kanë lodrat të ndryshme të cilën i bëjnë t'jenë më aktiv. Edhe brënda një si përfaqe më kusizuar. Po, edhe brënda. Kanë lodrat e tyre të cilët i ndimojnë. Ose është dhe një teori tjetër që në qofë se nuk kemi kohë të meremi me kafshën tonë, merë një kafshë tjetër që t'i bëjnë shëqëri. Të luajnë me njëra tjetër? Të luajnë me njëra tjetër dhe janë më aktiv. Kështu që... Gjëndet zgjidhja për gjëndetësipja. Kjo është e dyta normalisht. Ju normalisht sa mace keni? Unë kam dy në punë. Dy në punë. Kurse në shtëpi 5. 7 mace. Pra, 7 mace. Pas keni përvoj të mirë me macet. Ka të bëj me preferencën, preferoni vetë më të për macet? I preferoj më shumë macet, normalisht një mjeke nuk duhet a thotë të, pasi duhet t'i dojë të gjithë, unë i duhet të gjithë, por macet i kam pak më... Më i adhuroj shumë, dhe më pëlqenë sepse janë shumë të pastra, shumë të kujdesshme, e kontrollojnë mënyrën e të ushqyerit, janë dhe më pëlqenë pavarësia e tyre, janë më të pavarura, më indiferente ndaj pronarit tyre. Ju përmendët fjalën në sterilizim, sa është e nevojshme që të sterilizojmë kafshën dhe kur është periudha e duhur për ta bërë këtë gjë? Janë dy pjesë të medaljes, pasi nëse ne kemi një kafshë të cilën e duam për vete dhe nuk është se duam pasardhës, është zgjidhje shumë e mirë sterilizimi, si për meshkujt dhe femrat. Kuptohet sepse vijnë në periudhën e tyre të pjekurisë seksuale dhe shfaqin sjellje të ndryshme, bezdisje, nuk janë të qeta, kështu që është pak e bezdishme për një person që i mban brenda në shtëpi. Dhe gjithmonë këshillohet sterilizimi.
sterilizimi, aq më tepër që ai është shumë I rëndësishëm dhe nga ana shëndetësore vet kafshës. Domethënë, kafsha është më e qetë, nuk ka më cikël në rastin e femrave dhe I mbron shumë nga tumoret e gjirit. Domethënë, tumoret e gjirit ndikojnë shumë nga hormonet e ciklit. Kështu që duke I sterilizuar ne më njanojmë këtë pasojë që mund vi. Nëse kafsha nuk ndikon në ciklin normal që të janë krijojë një shtazani, atëherë ka probleme të tjera. Kam dhe këto piometron, e cila është mitra kur mbushet me infeksion, kështu që të dy këto probleme shumë të rëndësishme shmangen me anë sterilizimit. Dhe te maçokët është pak a shumë e njëjta gjë, por që është më shumë në habitatin që ne I kemi, domethënë janë më të qetë, nuk të bezdisin, nuk bëjnë më ato veprime, bën një jetë më normale. Pastaj nëse ne duam pasardhës, kuptohet që sterilizimi mund ta bëjmë më vonë, për shembull mbas lindjes, por gjithsesi është shumë e rëndësishme sterilizimi të bëhet domethënë në moshën 8-9 muajsh, ajo është mosha ideale. Domethënë në moshë të vogël. Sa më I madh, sa më vonë të bëhet sterilizimi, shfaq ato rreziqet që në çdo operacion. Kështu që zgjidhja më e mirë është bën sa më shpejt. Sigurisht që sterilizimi bëhet në kushte operatore, në kushte sterile, në anestezi të përgjithshme, operohen, mbahen në klinik disa orë derisa përmendën, pastaj mund t'i marrin në shtëpi ose mund t'i lëjnë në klinik, varet nga gjendja në cilën është. Por gjithsesi është shumë I rëndësishëm. Sterilizimi është shumë I rëndësishëm. Po nëse duam të çiftojmë dy kafsh, shumë duam që kafsha jonë që kemi macja ta kryej një shtazani, ta kryej një cikël përpara se t'i sterilizojmë, si veprohet? Normalisht qofse ne mund kemi dhe mashkun dhe femrën gjithmonë është mirë që femra të sterilizohet, domethënë të kryqëzohet mbi një vjeç. Do thotë që sepse vitin e parë quhet adoleshente, 8-9 muaj që janë adoleshent dhe organizmi akoma nuk është gati të presë një barë, pak a shumë si tek njerëzit. Kështu që duhet të arrij pjekurin të quhet adulte, mbi një vjeç që janë adult, dhe atëherë është gati femra që të presi barën. Kështu që gjithmonë këshillohet ciklin e dytë. Domethënë, macet kanë 3-4 cikle në vit, kanë pak më shumë se sa qeni, femër. Kështu që gjithmonë këshillohet ciklin e dytë, jo ciklin e parë, sepse ciklin e parë quhet adoleshente, nuk është gati. Nuk është gati organizmi. Mbetet femra pak e pa zhvilluar, nuk mund të jetojnë të gjithë klyshët ose kotelet që mund të lindi. Kështu që ka disa pasoja tek femra. Kështu që gjithmonë këshillohet ciklin e dytë. Kryqëzimi nuk mund të ndodhë gjithmonë sepse nuk është të thënë që një familje t'i ketë dyja kafshët apo jo, mund ta ketë dikush tjetër në momentin. Është lehtë që ti është lehtë, domethënë gjithmonë femra duhet të jetë në cikël, kanë ato ditët e caktuara të cilët ti mund ta çosh te mashkulli. Dhe domethënë kur ndodh kryqëzimi pastaj dhe pastaj femra do atë qetësim. Mbara tek macet dhe te qenët është 2 muaj, domethënë është shumë e vogël. Domethënë muajin e parë ka një zhvillim shumë vogël që ne nuk mund ta dallojmë nga aspekti klinik, ama muajin e dytë ka një zhvillim të menjëhershëm. Domethënë menjëherë dallohet, kemi atë fryrjen, oreksi është më shumë, domethënë janë disa shenja të jashtme të cilën mund ta dallojmë. Pastaj ka eko të cilën mund ta diagnostikojnë më saktë. Pra sigurisht që ka forma të kontrolluarit edhe tek kafshët, sigurisht ashtu si tek njerëzit, për të parë ecurinë e shtazanisë dhe kushte. Sigurisht që lindja e mirë është të kryhet në kushte klinike apo mund të kryhet edhe në shtëpi? Jo, edhe në kushte shtëpie, kuptohet me ato këshillën ose me praninë e mjekut, nëse është e mundur. Me gjitha të, femrat janë shumë të kujdesme, realizojnë dhe vetë të gjë. Po, çfarë mund të themi përsa I përket të kësaj stine? Sigurisht jemi shumë pranë verës dhe së mundit të caktuara qoftë me karakter infektiv ose me karakter tjetër, mund të shfaqen ose mund të agravohen ose të bëhen pak më agresive në këtë stin. Nga çfarë duhet kemi kujdes? Pavarësisht vaksinave që ne mund t'i bëjmë. Krahas vaksinave që ne I bëjmë rutinë, gjatë verës duhet kemi shumë kujdes me medikamentet për parazitë e jashtëm. Do të thonë pleshtat, rishnat, do të thonë parazitë e jashtëm, të cilët gjatë verës ato shtohen shumë në numër. Do të thonë kemi një ngarkesë shumë të madhe, kështu që për këtë arsye ka preparate të ndryshme të cilët përdoren rutinë. Gjatë verës ato aplikohen çdo muaj, janë pipeta të ndryshme, ka sprajte, ka kolare antiparazitare që kanë atë dozën e caktuar ose shpeshtinë e tyre që mund bëhen të caktuar. Kështu që kjo është kujdesi më I madh gjatë verës. Kuptohet tek macet në këtë rast që cilat janë që më gjatë është mirë që gjatë verës të qethen sepse
qende mace nuk kanë gjendra djersë, kështu që e vuajn shumë vapën. Prandaj aq më tepër që temperatura normale e tyre është 38.5. Domethënë janë dy shkaqe të cilët e bëjnë të vuaj shumë vapën. Për këtë arsye gjatë verës është mirë të qethen. Jo në rastin e persit, persi është qim i shkurtër, nuk është qim i gjatë. Kështu që është mirë të qethen, edhe qimja lëkuraj roset, edhe është më kollaj për t'i larë, për t'i përdorur antiparazitarën. Domethënë ky është kujdesi më i madh. Kurse pjesa e smundje varet shumë nga vaksina, në qofse ne e vaksinojmë, nuk ka pse të smuren. Kështu që... Sigurisht që masat janë më në pak në kontakt me ambientin e jashtëm, flasim për masat e shtëpisë. Nuk është një soj si qend. Megjithatë kemi parë shpeshherë që shumë persona qarkullojnë i marrin kafshët me vete, kemi parë raste që i fusin dhe në det, ose... Si i gjykoni këto veprime? Është normale, do më thonë, është shumë normale që në qoftë se ne shkojmë pushimet i marrim me vete në rastin e qenit, po edhe në rastin e maceve, por më shumë tek qenit, sepse ata duan që gjithkohës praninë, duan të shoqërojnë gjithmonë kudo që shkon. Jo se macet nuk e bëjnë një gjë të tillë ose nuk e duan një gjë të tillë, po te qeni është pak më theksuar. Kështu që është një gjë shumë normale që ne që kudo që të shkojmë ti marrim me vete. Madje do ishte diçka ideale, sepse në mungesë të personit cili kujdesen, kafshët janë shumë të ndjeshme. Shfaqin mungesë oreksi, mund që ndrojnë të fjetur gjë gjithkohës. Reflektojnë këtë. Po reflektojnë problematik. Mund të qajnë gjë gjithkohës. Ka raste ekstreme nga më të ndryshme, kështu që normalisht macet janë pak më indiferente në këtë aspekt, ama për qenin është shumë e nevojshme që tjetë me ne gjithë kohës. Po, në raste vajtish me pushime, kur për shumë macet nuk mund të nxjerrim nga shtetit, ose si veprojnë, mund të gjistojnë në të liri për... Po, do më normalisht klinika ose spitalet të ndryshme këtu të ne në Tiranë aplikojnë të gjë, do më thonë mund t'i lësh të këta me dit, etjerë, ose nëse ne vendosim t'i marim me vete, ka një procedur të caktuar, do më thonë, të ajo libreza ku ne kemi aplikuar të gjitha vaksinat, plëcohet një firm, një vull nga veterinerit, cili tregon që e ka kontroluar nga në aspektin klinik dhe nuk ka parë asnjë shenjë të ndonjë smundje. Aplikohet mikrochipi, të gjitha vendet e Komunitetit Evropian e kërkojnë mikrochipin, si chipi i makinave, domethënë ajo ka disa numra, kodi identifikimi që nëse humbet ne gjejmë shumë kollaj dhe ato e ka për gjithë jetën. Domethënë me të gjitha këto, me librezën, me mikrochipin dhe me fletën shoqërimi, ne mund ta marrim me vete. Kuptohet, varet nga mënyra që do udhëtojmë, por shumë nëse do udhëtojmë me automjet, na duhet një çantë, një kafaz, që të jenë sa më të qetë aty. Pastaj me avion ka një procedurë caktuar, ka një vend posaçëm në avion ku për kafshët, gjithmonë duhet të jenë në kafaze, ëh? Po. Kështu që janë ato pjesët e posaçme transportuese që edhe mund t'i marrim me vete, nuk është problem. Gjatë kohës që ne po bisedojmë, sigurisht në ekran po shfaqen dhe foto dhe shohim shumë foto të shoqërimit të kafshëve me fëmijët. Ka gjykime të ndryshme në lidhje me marrëdhëniet e fëmijëve me kafshët. Ju çfarë mund ta thoni për këtë? Që nga fëmijët e vegjël, pra familjet kanë fëmijë si pjesëtar, por njëkohësisht vërë re shpesher personat cilën ka një kafsh dhe vjen një moment, jo shpesh, shumë të rallë janë ata personat të cilët në momentin që vjen e jetë një fëmi tyre, shpesher nga meraku mos marrin dhe një smundje e heqin kafshën e tyre, largojnë. Këtë gjë shumë e gabuar, sepse këshillohet shumë për fëmi të mbajtje një kafshë, një qeni, ose një mace, ose një kavje, një lepër, çfarë dëlloj që mund tjetë, sepse nga aspekti psikologjik indimon shumë fëmijët të jenë më social, më të dashur, të kenë më shumë përgjegjësi për kafshën e tyre, kuptohet që kur rriten më shumë, jo kur janë të vegjël, të kujdesen. Kështu që është një gjë shumë e mirë mbajtja e një kafshë, sidomos për një fëmijë. Nuk ka rrezik të transmetimit të smundjeve caktuara nga kafshat tek fëmia, po flasim që për periudhën shtatzanisë tek nëna, sepse kemi dëgjuar teza të ndryshme, që është e drejtë. Atëherë tek macet është mirë atë sqarojmë. Po, tek macet është një kujdes që duhet të ketë femra në momentin që është shtatzan, është toksoplazmoza, e cila është një parazit të cilën ne mund të marim thjesht nga mungesa i gjenës, që do thotë nëse ne prekim macen, pastrojmë rërën e saj, dhe më thonë ku ajo ka defekuar, dhe ne nuk lajmë duar dhe hajmë e duar për larë,
kalon tek njeriu. Domethënë është thjesht çështje higjiene, mm-hmm. nuk është se ne mund ta marrim anë frymarrjes ose me anë të kontaktit. Mm-hmm. Është thjesht higjiena personale që ne mm-hmm. kemi. Mm-hmm. Domethënë gjatë asaj periudhe duhet jemi pak më të kujdesshme, gjatë gjithkohës lajm mm-hmm. duart, mos kemi shumë kontakt. Ama gjërat e tjera jo, nëse nuk kafsha jonë vaksinohet, absolutisht. Nëse kafsha jonë vaksinohet, nuk ka asnjë problem. Mirë, na mbaruan minuta shumë shpejt, unë falenderoj shumë që ishit këtu dhe që na sillët masën tuaj persi, në cilën ndihni shumë urt, besoj që janë kënaqur dëshikuesit me atë që mësuan sot, për të, ndoshta për të marrë informacione që nuk I kishin për gjëra që nuk I dinin. Kënaqësi dhe ju uroj punë të mbarë, besoj do të kemi edhe biseda të tjera bashkë. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në këtë bisedë, ku sot u përshëndruam kryesisht të këshillat për macet.